A kanë dem dhe artistët si puna jote pëlqyesh mëri nga publiku femëror dhe a e kanë ato parasysh? Bërë një këngë shumë vëtë në takin qepë gocat. Pranojë e rej bëzhani pranojë. Jo, jo vetëm. Nuk është se bëj këngë që takin qepë gocat, se nuk është se kam pikë synim, se ideja është kjo që të thash dhe shparë, muzika i lidhë paka shumë gjithë shpirëtrat. Shë Uh, në e, momentin që... Përgohet, të edhe po. Në Qëmë momentin... Uh, e I lidh gjithë shpirtra, që, që momentin që një këngë është e mirë, dhe artisti është dinjitozë, dhe artisti është... E këptoj. Uh, Le të themi, ka një prurje të, të vazhdushme në trega, të normalisht që edhe njerëzit e ndjegin. E kuptoj. Në të rastë dhe rast femë. <laughs> njerës janë, njerës janë dhe ato në mos e, e. pak më cilësorë si njerës. Me gjithë të rej ti, duke të nuk ja kellerë lënë rastësis dhe fatit të rukëtimin të ndë artistik, i ke bërë ato përpjekjet e tua edhe në përmjet formatëve të ndryshme televizive, Ta. edhe me ndë një bashkëpunim. A kanë qenë të kalkuluar, a kanë qenë të shirajote për të shprejur dhe në format ndryshme të ndryshme, cila ka qenë arsuja? Uh, momenti që kam dalë unë në 2016-2017, që kam dalë për hertë parë në për televizionet, okay. Uh, ka qenë momenti, uh, le të themi, ndër momentet e fundit që zhvilloheshin spektakle televizive. Ka qenë edicioni fundit i The Voice, uh, më pas unë mora pjesë në Top, top Talent, Talend, pra. uh, Top Talent po prap edicioni para fundit, po le të themi edicioni fundit që pati shikueshmëri. Në qartë. Ëm, uh, ose pastaj bëhet një që dështon edhe lema. E bëhet një që dështon dhe ngelet aty, ose pastaj ëm uh, edhe këmdo këngën që ishte një, një spektakl që unë dojsh godxan, nuk ishte talent show, pa, ne nuk ishim në kuadrën e talent show të tje, ishim uh, në kuadrën e performuzve që rikthenim këngët, pa. por uh, edhe i si material, edhe i më falë, si, si, format. si format ishte godxaj në ndjekur, du e janë tre formate që mua më kanë dhënë në dorë në, në lojnë e tyre, por që më vjen keqë që tashmë nuk ka më formate tila, du më thën, janë shumë të pakta, më për të mos më thënë mund të jetë vetëm një në gjithë Shqipërinë. ë dhe ideja është kemi nevojë për spektakle televizive muzikore që përveç se promovimi të figurave të reja, të jenë spektakle muzikore që të kenë në bazë muzikë mm -hmm. më, në mirë, muzikë në mirë në bazë artist, të kenë në bazë njerëz të formuar, të kulturuar që përcjellin mesazhe të mira për publikun, sepse baza televizive që po shohim tani për mua në në disa aspekte lë për të dëshiruar.